Sheila! Ô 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 Sheila! Surpresa! Скапочава! Скапочава! Kena shti legët gjithë Burgosmit, kena blej tortë. Ta fike? Fike. Fike më taku, fike! Bravo, bravo, hej! Që ishte kjo konga të shi? Shumurime për ty, pra? A, e shkong për mu? Po. E pëse sa shumurime për mu? Po, këshu është konga më taku... Ma kno dhe jesh shumurime për mu? Shumurime për mu! Faleminderit. Lale, një kartolim për ty. Faleminderit. Kartolim pa ty. Faleminderit. Ha, ta lexojm. Ha? I dashur shokujon. I dashur shokujon. I dashur shokujon. Po. I dashur shokujon, ref. Refi. Ref. Ja, ma bie se lexoj. I dashur shokujon, refik. Jeta për ty 25 vjetë burë ka qene Qa së bubo? Kushe ka shkujtë më jao? Bje më bjetu! Jepi pra, jepi se nga qmeni. Qa ditë që ty të ra sapuni? Ama le e tilo, qësë! Le e tilo, me. Le e va lale, qërë. Le e va farë, o zdoti. Lale, kena boj dhurat për pame. Ja, zdo dhurata. Se? Kom, bun, kom t'i linje, zdo dhurata. Pak të nësull, falim nejt, baba. Falim nejt, për zdo, baba. Êshtë e për pame, plako. Ja, ka për të tratë fikët nga qefi. Hajt, mama, ka të dhizë. A je gati? Gati, ma ja. Hapi cik përdet. Zuar, dit linje në bërgjë 100 vjeqë, këtu në burg. O, ti, falim. Qaponi! Kujko! He! Me vërti, poske si atje! Po, pra! Hajde shpi, hajde! O, zotë sajnë! Bëm që 100 vjeqë, Refik! O, ku shkarë me muru di linjen, më! Liliana Kondekësime! A i qmene? Së! He! Esha jo këngtara moderne, më! Iri Gjirako! Po qaj të bërë, më burë, qaj të bërë? Ja, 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 le, le! Hapra, ku shjama? Mi fërë i të lasëm të nga, qaj të uti, më burë i do? Hama! Kjo është qilje të ataku, është ajo që kënoat kongën, tash po vjen Elvana me shumë aeroplana, lalalalala! Katan, katan, ja, katan! E qa vje me aeroplana t'ja? E qa je gangster t'i kësho, ha? Ha? Pse t'i e që unë gangster? Gangster, jam se. O, Lale! Lale! Mu ufry me radhë se këtu 2-2 është qelia! Shisa ka bicepsin kjo më jau! Ej, zëtë, që kisha kjo të shi? Tisho, ej! Mos lini na, mos na turproni, mos na digeneroni, se vajza ka arë për respekt për ty! A, për respekt për folë, ta atakojmë gotën, më vërë! Refiku i të dago! Qelia dha! Mi skuzmi, dago, mirë? Mirë, që ka bote, mirë? U, shi, mirë, shi, mirë! Jo, se ka të po gote... Që ka të rajon, mama? Sa vjetë kanë të nutri, dago, apo kërë? Lema, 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 se ka të po gote, mama. Lema, se gote se ka arë për të kënu. Êshtë alemet gosh, shisa mirë. A ka... A ka nëk, ja? Kanaj. Ka nëka. Hajtë në kanoj e të vishin. Shpet. Që ka bo, mirë? Punët mirë? Ne i gjotre? Avash. Dëse nga flikëma, nga flikëma, e të rezitim, ome. Nga falani, nga falani. Nga bëjë Allah, Lali. A shë do këndojmë apo jo? Po, po, do kënojmë. Në kënojmë kongë me zemra ime, në kënojmë kongë, në kënojmë kongë. Tekilën? Tekilën, vaso probleme, shë kënojmë. Hajde. Teki, teki.
tequila bis dua ti a di çfar thua ti vallzoj jetoj asgjë s'mendoj do të marr dhe një tequila din vaj jo këtë më dako tjetër tjetër do ti do duhe du si s'du ba do ti do me zemrën kërkon të vash në gjë më so sa ke zemrën do të vuash do do ti do u shpiti ato tjetër ma, ato tjetër tjetër më la, tjetër më bur ka? O ma të tjetër që me muzik shumë dhe ma, ate sa kam brusën në një shumë me dhita me shumë me dhita o që kongë, o që kongë o që kongë o që kongë o që kongë o që shumë di me dri, zemë shumë di me dri. Shumë mirë për dri, zemë shumë mirë për dri. Oh, sa kam pëse në mirë. Shumë mirë për dri, zemë shumë mirë për dri. O, a shëri dhe. Qa të bëhe me dek? Sa kam pëse mirë, pra? Po ti si e lëngë mishi, pëse në mirë e ka hekri më, po shpun këti. Ajde me lalë, mos e maj mene, atë jemi! Kalo, kalo, jemi, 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 jemi! O, sa kam blusën e mirë, shumë i me drizë, më shumë i me drizë. Qa të bëtu? Të një muzikën! Shumë i turp! Oja, 2009, sa kam blusën e mirë! Po në drejtë mi e si të takit mi! Sa kom gjoksinën! E që të tim! Që vi tërp, gjithë bëthën burgë i keni, ka njëmëti? Në të regoni bëthën ju më mërë. Kushe kjo me? Asha jo më daku që të përqe ty? Kushe grejme? Jo, jo, o kun! Asha jo si kanoma bur! Kush ka njërdh me? Knoma, kno, kno! Qiljeto, qiljeto! Qiljeto, la! Qiljeto! Kushe ka pultin e këtima jo? Qa buta, ro? Po të zdo këtu disë se rezikë shme këtu, zdo këtu? Ka dit linje Refiku dhe unë ka martë kërcoj me Refiku nësat. Ka ka arme kërcoj me mu, Mardjaku? Jo, jo, me roj u rari, shka, shka. Jo, jo, do kërcoj jo. Janë quna shumë të mjetë. Do kërcoj me mu, hape qika, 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 hape qika. O shërë dhe! O shërë dhe! Gjuj këtu, gjuj këtu! Gjuj këtu, gjuj! Ma shëroj qik të shi! Ska me i lache! Maru një lache, ska me i lache! Qe qik tu, qe qik! Qe do bëjmë i go? Qe do bëjmë? Ta shi unë ka mardhur të kërcej? Ha? Si do kërcejmë të shi neve? Tani, kërcejmë si në gjimnaz. Ku kena bo një gjimnaz me lale, qa thuti me? Ej! Një vjeqe gjys këtu mrenu, zdi i gjo lale. Po ja tragan. Ja u të rëgon kolla si kërcenë gjimnazë. Se ka po kolla gjimnazë? Kështë ka po gjimnazë për përrivi? Shumë më, si ka bojmë? Pitu, pitu! Dhe bëjmë që shtemur me rap. 5 sekonda njoni, 5 sekonda tjetri, 5 sekonda tjetri, i furit 10 sekonda të shti. Jam aja, jam aja, është me hile kjo. Kam një mendim, kam një mendim, kërce me karafil. Me karafil. Me karafil, ma da, ku vje. Oh, ta ma shëtë ligë. Hecë muzikë, hecë muzikë, hajtë. Shumë i me drizë, më shumë i me drizë. Me e tje, me e. Shumë i me drizë, më shumë i me drizë.
sa kam dysën e mirë. Shumë me dritë, shumë me dritë. Po bune, mega, mega. Sa kam dysën e mirë. Shumë me dritë, shumë me dritë. Stop, stop. Çesu. Hajde me i kada filmë mas tre ditë, shtu. Do për qëj unë me që jetë. Hovën, qëmë. Hovën. Mëzi. Sa kam dysën e mirë, shumë me dritëm, shumë me dritë. Sa kam dysën e mirë, shumë me dritëm, shumë me dritë. Sa kam dysën e mirë, shumë me dritëm, shumë me dritë. Sa kam dysën e mirë, shumë me dritëm, shumë me dritë. Festoj me qikë se kom t'i klinë e lërë. Shkeme vla do qilë njësë shpëtim qaracin dërën 12 notës. Hajtë dërë! Dua temo. Fili gjumë! Roje, fike dritat! Fike pompën! Njësë pastrusen! Se dhe kënëm kom një natës një. Nina, nana, nina, këtat burgos mit kushidë. Këta i dobe, gjatë gjithë.